Struktura e posaçme antikorrupsion firmosi urdhër arrestin për drejtorin e autoritetit rrugor shqiptar Eviz Berberi. Të dhënat nga prokuroria speciale bëjnë të ditur se shkak për këtë urdhër arrest janë bërë hetime që kishin nisur prej kohësh për disa vepra penale, korrupsion pasiv dhe pastrim parash. Eviz Berberi u emërua drejtori i autoritetit rrugor shqiptar në qershor të vitit 2021, duke zëvendësuar Ergys Verdhën. ARSH është agjenci shtetërore në varësi të Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë.